Kosova ka arritur fitore në Uthim në ndeshin miqësore kundër Armenis. Milot Rashica e shënoi golin e vetëm dhe njerit golin e fitores për Kosovën. Dardanit patën edhe rastet të tjera për të shënuar fitore edhe më thellë, por që nuk u konkretizuan. Të martën, kombëtarën që udhëhiqet tashmë nga trajneri selektori i ri Franco Foda e pret një test edhe më i vështirë, pasi që në Puskás Arena e pret Hungaria, e cila nuk ka psuar humbje në 13 ndeshjet e fundit. Rezultat fantastik ishte edhe ai i Kosovës U21 kundër Gjermanisë dhe fitoria e kombëtarës së Kosovës U19 kundër Austrisë në Elite Round. Për këtë temë në studio në studion e Sports Show kemi këta të ftuar sot me ne është Ardian Lumnica, analist i futbollit. Ardian, mirëserdha. Merci. Arben Zeqiri, të përshtatshëm ton analist i futbollit, ben mirëserdha. Me ne është Mohamed Dragusha, ish futbollist. Trainer, analist i futbollit, mirëserdha. Mirëserdha. Kolegu in gazetar dhe komentator, Alen Sadiku, Alen, mirëserdha. Rama. Lumnica, po e filloj me juve, Kosova fitoj me përzgjedhësin e ri, si të duk rezultati 1-0 kundër Armenis? Rezultati mirë, rezultat për shpezlëns, rezultat për me ngrit moralin edhe me qeni nis me marë për komtaren tonë. Kemi pas nevoj për një rezultat të tilë, njërë që ta fillojmë kampanjen me selektorin e rinë njërë pozitive, ndonë se Armenia nuk është në i kundërshtar shumë i fort, por me qenë se është, ka qenë deshje në Uthim, atër duhet me përgëzu për rezultatin e arritur, ndërka që për loje në detajet loje, sigurisht që në vazhdim edhe i detajzojnë. Nësë da boj pytje njët për atë që e përgjigjë, e ko është prej zhurë më streshërave të shiut, se shumë pak për dëgjojë. Kështë që më svazim për të mërë. Ben, fitoria gjithmonë është rëndësishme, parësisht është ndeshje garuese apo misure. Me gjitha të, atë pëlqej ajo që prodhoj për gjatë gjithë ndeshjes Kosova? Ma rëndësishme është që ju kemi këthy rezultateve pozitive, e kemi marrë një fitore që s'kemi marrë prej kohësh. Ose me misure, thojmë, e parënësishëm, rezultate se misure. Prap, rezultati... Qështë në konvenon, a? Po, ja, rezultati brenda për brenda ekipit e jep një motivim shumë matë madhë për një qasë ma me seriositet ndeshjeve në vazhdim, sidomos kampanjës që e kemi të Ligës Kombëve që fillon në shtator. Na ka mungu kjo fitore për të atmosfera në kej për të rikëthy, sepse ka mungu kove të fundit e di, edhe grupi me funksionu si tërsi. Po mendoj i gjithë ekipi komtar, gjithë ata futbolist që jenë përfshirë. Ma rëndësishme është që ju kemi këthy fitoreve dhe shihet qartë që është këthy një qasje tjetër e lojtarve në raport me ndeshin, me detyrat e ndeshës, me kërkesat që i ka shtru trajneri, dhe kumë vrejt një disiplin matë madhe, ani pse nuk ka prodhu ato që në kumë prit, ose që trajneri ka prit. Po duke u bazu në kalumën e afer... Po edhe të kalumën e afer të shumë të keqe për nga rezultate, dhe atmosfera e tërsishme që ka qenë, kjo fitore është shumë e mirë së ardhën, dhe një pik shprese për të ardhën, për me shpresu në rezultate pozitive dhe në vazhdimësi të rezultate pozitive që është shumë e rëndësi, edhe kure kemi parasysh rendimentin e lojtarve që mund të kenë se cili prej që atyne që kanë lujtë edhe ata që s'kanë lujtë edhe tjerë që pritën me lujtë, ka me qenë një konkurencë edhe ma e madhe edhe për mjë këthy asoj kampanjës negative sa ka qenë 7-8 ndeshje pa fitore ose pa rezultate, shgënimi shumë i madhë, vërtet na u ka desh një fitore si kjo, edhe futbolistët kanë lujtë me ngarkesh që jëmë shumë i sigurt dhe nuk kanë mujtë me dhonë 100% e tyne sepse presjoni ka qenë i madhë bi gjithë se cilin për i tyre. Pra ndaj, unë e arsujtoj edhe disa gabime individuale elementare që kanë dohë sepse kemi dash një rikëthy me gjithë kështë rezultatet dhe këteja kemi arrit, kjo është ma rëndësishmja. Ka shumë për që ka për me thonë, po do t'i kursejnë këtë moment edhe ata edhe klimën që po shpresojmë tjetë pozitive për ta. Dragusha, qka ju pëlqej në ndeshën Armeni-Kosovë, si pamje e parë? Rezultati. Më thonë ato që ka e thonë ishte aqë i knaqëm rezultati, apo mjaftoj që fituam? Shumë i rëndësishmë ka qenë rezultati, me fillu dhe të treneri i ri me gjithë stafin, me fillu me një fitore, po ashtu dhe një lojtë mirë disa individve, ju të gjithve, po dhe po mendoj që kërë rezultat du t'jep motiv shumë atë lartë litarve, vetë besim që të vazhdojmë, pasi loja arshme është lojtë edhe me fështirë, edhe po besoj që tashme lojtartë e të ta marin vetën, sigurisht se mas shumë të mas rezultatit unë pëlqen harmonia që është rikëthy,
harmonia është një elementeve kryesore tek lojtarët, tek grupi. Kur është harmonia mirë, atë luftojmë secili për njëri tjetrin, japim secili maksimumin, edhe kjo domethënë është edhe një element shumë i mirë që po i ndodh kombëtarëve të Kosovës. Shpresoj që të vazhdojmë, se së njëherë mirë e ma mirë, të marim rezultate, të rritemi në loj, dhe tëtë edhe të vazhdojmë drejt qëllimit që kemi. Arlind, një koment parë për ndeshjen. Vërejt një atmosferë ndryshe nga grumbullimi i kaluar. Apo e mirë që edhe futbolist pak du të me andimun një tjetrit punë atmosferës, se nuk du të me qenë gjithmonë pritja nga selektorit që me ndryshu atmosferën. Edhe të lojtarët është vërejt shumë. Po, para të përve. Ndryshimi i disponimit të atmosferës, edhe në prononcimet që dëgjuam pas ndeshës, dukeshin ndryshe, pa dje edhe Muriqi deklaroj që është ndryshe trajneri Foda nga trajnerët e kaluar, pra edhe kogja kredite trajnerit Foda për këto ndryshime, për natyrisht që meritor janë edhe futbolistët, sepse ata luajnë futbol. Megjithatë, kjo ndeshje shfaqet disa defekte për cilat do të flasim gjatë emisionit sonte. Muja tha, disa futbolist nuk kanë qenë mirë, duhet me folë cilë futbolist nuk kanë qenë mirë në këtë misore, sepse kur vjen ndeshja kualifikuese dhe aty ku duhet me marë rezultat pozitiv, nga duhen futbolistët matë mirë me i pas në formacion startus. Qfaru të regu? A ishim matë mirë në formacion startus? Ka pas lojtarë, me ndojnë në bank rezervë më të mirë se sa ata që kanë startu. Madje ka pas lojtarë që nuk janë fëtu fare, që kanë pas vend dhe që janë më të mirë se sa ata që kanë luftuar kundër Armenisë. Zyba. Mungesa e Zybës është vërtet jashtë zakonisht shumë, sidomos në pjesën e dytë. Sepse 90 minuta të një ritmi të lartë të lojës do të më qenë kogja i përgatitur për mi përballu, sidomos me shoqëri defanziv që ka shumë punë. Etë mesfusha nat repart kemi çaluar shumë në pjesën e dytë. Në ka mungu agresiviteti i lojës dhe Arment kanë pas shumë raste për me realizu në pjesën e dytë dhe mendoj që kemi pas fat që nuk kemi psu. Është e mirë që kemi fitu, sepse fitoria gjithmonë e rrit disponimin, atmosferën në zhveshtore, por tash e kemi një kundështar shumë më të vështirë se sa Armenia dhe tash do të jetë test real të shohim se ku jemi. Dumnica, me këtë kontingent të lojtarëve cilën e kemi, me këtë formacion startues dhe me këtë performancë që Kosova tregon ndaj Armenisë, besoni në një fillim të mbarë dhe të suksesshëm të ndeshjeve ndërkombëtare garuese të Kosovës? Duhet merret për bazë kjo paraqitje edhe tjetra sigurisht? Po. Ky kontingent i futbollistëve, por edhe eventualisht prumrit të reja, natyrisht që janë premtues për Kosovën. Edhe mbranda këtyne emrave, por edhe emrave të reja eventual që mund të ofrohen në grumbullimet e radhës, ka shumë variacione dhe shumë zgjidhje për trajnerin. Trajneri i ri, problemi i vjetër i Kosovës në skemën taktike edhe në ato që po prodhon lojë. Cili është problemi i vjetër i Kosovës është mesfusha defanzive e saj. Do të thotë, na ka kohë të gjatë që çalojmë në mesfushë dhe në mesfushor organizativ. A dhe shumë informacione, nëse ka mundësi që ti ma konkret. Në këndeshën ato pozita u paraqiten Losha dhe Berisha. Berisha ndonë se nuk ka shumë minuta në klubin e ti, Losha e din pozitën e klubit të ti ku luan dhe si është me gjendje në kampionat, dhe kjo ka ndikuar në ndërtimin e lojës. Dhe, jo që po e thamon këtë, po këtë e tha selektori Foda, ndërtimi i lojës mbetet një nga problemet tona dhe konkretisht është mesfusha. Dhe nëse aludojmë, përkufizojmë qëka është, ajo i bjen që këto pozita janë të ndishme dhe në këto pozita nuk kemi edhe atë shumë zgjidhje asë në këtë grumbullim dhe nuk kemi atë shumë zgjidhje në shtatë në aspekt përgjithshëm të futbolistë. Zyba në përmendi, me ndonë që nuk është... Zyba është një nga futbolistët alternativë gjithsesi, por pse nuk është zgjidhja më e mirë sipas jush për mesfushën. Po tash nëse i referohemi kokë për kokë pozitës ku luan, natyrisht që Zyba luan atë pozitë. Natyrisht që Emrllah luan atë pozitë. Madje Emrllahun e kaftuar, tash kam informacion prej Nistenishit të kaftuar në Budapest për Hungarinë. Dhe mbasë është për shkak të problemeve që i ka vrejt ndaj armenve dhe është dashur me ftu një mesfushor defanziv klasik të natyrshëm, mënyrë që të çoset më mirë ndeshjen ndaj Hungarisë. Dhe kësojën mendoj që ky është problemi i Kosovës në vazhdimsi edhe ndeshjet e kaluara, por mund të jetë penalizim edhe për ndeshjet e ardhshme. Emrllahu ka qenë i ftuar para grumbullimit, është ditë që ndeshjen e dytë veç i bashkan gjitët ekipit. Kështu e kemi pas informacionin, ka qenë publik, po ka mund me na ikë, s'ka lidhje. Edhe unë mendoj që problemi kryesor është që e zona para 16 metrëshit, mas shumë diqë aty në ka sëllë më kundërshtari, sepse në ka mungua kredisiviteti i mesfushorve që edhe Berisha dhe Loshaj nuk janë të tilë.
Jam futbollist që vrapojnë, po nuk janë në aspekte, sepse në mes fush. Po ketë pozicionin e tyre bëni. S'po du me amna me fol. Veç po du që Zyba, me thon Zyba duhet me lut. Është lojtar që e ka dëshmuar. Edhe Zvicrës i ka rezistuar me çfarë intensiteti, çfarë ndeshje, nuk diskutohet edhe niveli kohë të lut. Por janë zgjedhjet e trajnerit, të parat, është kampania e tij sa ka filluar dhe duhet me mbështet për zgjedhjet që i ka bërë, duke u bazuar me gjasë edhe në përvojën e Berishës, kontributit që ka dhënë më herët edhe me pa sa mundet ai më dhon për vazhdimsinë. Sepse Zyba nuk diskutohet që lojtari së ardhmës dhe i pa diskutueshëm në 11-shën startuesit të Kosovës për mendimin tim. Ekuilibri në mes fushën ka manguar me Berishën edhe Loshajn dhe me Muslijen. Që të trenë shtatë shkurt, që të trenë aspektin defanziv jo të nivelit të kënaqshëm dhe prandaj kundërshtari na ka sulmuar ka shumë dhe na ka kriju raste. Edhe në tarmën një kundërshtar më i fortë, që aty ka më na sulmuar edhe më shumë, sepse strategjia më e mirë është me vendosë ekuilibra në mes fushë. Dhe mes fusha me dirigju ritmin e ndeshës. Rashica dhe Zhegrova janë lojtarë ofanziv bashkë me Muriqin, edhe këta tre duhet mi furnizu me topa pikërisht ekuilibrimi, që soj mes fusha dhe një lojtarë që prej dy defanziv ose atyre që shkatrojnë, ja japin topin që ati që ndërtojnë këtë ras Muslijes edhe i fut në tëllësi këta është rizik për goli. Kështu që gjithmonë minimalisht duhet më mbrojt me këta 4 dhe me 2 ekuilibrus para mbrojtjes, njëni që është ndërtus, tjetëri shkatrus, me ekuilibru dhe me qi topin në pjesën e 2 ose 3 fushës. Po për këto unë e besoj që Foda ka me gjithë alternativën dhe modulin e lojës mirë që mjë kundër përgjegjë kundërshtarve që kemi pas shumë atë fort si që ka me qenë rastit martën me... Kuja keni qenë vetë me sufshu, e dine qka duhet pasur për të luajtur në atë pozitë. Janë këta më të mirët që kemi? Ndoshta dhe kanë qenë, po për momentin Berisha e dim që nuk ka më shumë minuta të ekipi ti, sa është rikthy, mund të themi prej një lendimi shumë trantë që ka pas, dikun ka pauzu 6 mujdet, edhe është e vështirë të kthehet forma e ti. Nuk duhet me humë Berishës që ka qenë epilitarve kryesor të kënenë mesfush, nuk duhet me humë për Berishën që ka qenë aj që ka morë përgjithsin mesfush të organizoj lojen, nuk duhet t'ja humbi merita që i ka pas, po gjithmonë lojtarët ftohen ata që janë lojtarët në formë, për momentin. E për momentin Berishën nuk e kemi në formë, Loshaj nuk është pozicion natural i tij, edhe nuk mendoj që po pat guxim. Foda kishte qenë mirë me lojt me Emerlon edhe me Zybën në mesfush. Të dy të kanë tregu cilësitë e tij, tyre edhe kanë tregu edhe në Evropë, do të thotë edhe në Conference League, që më të vërtet këta dy janë një kombinim perfekt, edhe me sfusha jonë kesh me u dirigju shumë ndryshe. Ata dy lojtarë, si do më Zyba, ka vizion shumë mirë për loj, edhe e ban organizim në lojës mirë, pashtu e Mërlahu është një lojtarë shkatrus, që din të shkatroj lojën e kundërshtarë, për din edhe të organizoj lojën në mënyrën e thjeshtë, kështu që kjo kombinim kesh me qenë perfekt, unë e mendoj që kjo i mungon. Për ndryshe, vija e dytë e me sfushës, Rashica, Muslija dhe Zhegrova, janë shumë të mirë, janë formën më të mirë tyre, dhe të këta tre nuk isha me ndu me ndru, por nëse nuk arrin Foda me bind vetë vetën me këta dy lojtarë që i përmenda unë me sfush, atër kishë me qenë mirë me u këthi Muslija dhe me lume Zybën në vine parë të me sfushës. Janë këta ta futbolist që thatë se në disa nuk kanë luajtur mirë dhe disa të tjerë patë në paracitë? Sigurisht janë këta dy që i përmenda janë. Muj, veç ideja është që aty të ekuilibre, që i kemi 5 shkurt. Berisha, Loshaj, Muslija, Rashica, Zhegrova. Këtë janë 1.75 të poshtë, me 7 lartësi. Kundërshtari që aty të nëtonë me të sulmu, edhe në ajrë, edhe në tokë, edhe me bodalimi. Që aty kërë bodalimi edhin, pasër që e mbrojtë, të janë shumë letë. Vendosim filestare se cilit trener duhet me banë bazë strukturës që ka, dhe në bazë të kundërshtare cilit për balë. Nëse të selektorin nuk supozojmë që se din që atësine këtë në futbolizë, atër është problem të mësorë. Barcelona që ka po shumisë në futbolizë. Veç Busquetsi u konate, atë kujto. Zakonisht me sfusha nuk përbëhet me lojtarë të mëdhej bëni. Si lojtarë? Zakonisht me sfusha nuk përbëhet me lojtarë shumë të mëdhej apo 7 lartë. Ajo, Kamavinga, Valverde... Qendërmbrojtja. Edhe sulmi duhet. Pasi po japim rënsi dhe të 7 lartë. Sfushore ekuilibru. Me sfush duhet lojtarë që janë shkath. Lojtarë teknikë që kanë vizion. Normal, me pasu dhe gjatësi, kishë me qenë super ma e mirë. Po, zakonisht me Zyba e Mërlahu. Me sfusha, a? Pra ndaj po themi Zyba e Mërlahu. Po, në përmenda ato, po nuk është determinant. Respekt edhe për Zyba e Mërlahu, po e Mërlahu këthejet prej një lëndimi. Shiko, prej një pauzët gjatë. Manuel, të shiren e kemi në qajtë luj, po. Edhe kontributit që ka dhëmë të kalim. Ne kemi folë shumë për Zhegrovën, që ka qenë lojtarë më të mirë. Rashica, pashtu që shënëja pat një rast tjetër.
por duhet me qitë mpa lojtarët që kanë pas performansë të mirë dhe që nuk ju është dhënë shumë hapësirë atyre në të kaluarën. E njëri prej tyre është Delova. Si të duk Delova? Lojtari më i mirë mbrojtje Delova. Edhe kam shkoqit një klip me analizu jo performancën e tij. Okay, a fillojmë nga fillimi, po mendoj çysh sipas venditjes? Ose s'ka lidhje, i kemi 4 raste të Arlindit, edhe pse i ke ndodhe që është ideja? Nëse ka... Arlindi ka... Kozja i gozim shumë sot. Delova është... Je fut në analizë, kështu që... Do më zhjit dhe në dytë... Vyt analizë! Edhe një herë prej fillimit klipin, sepse Delova është i pare që vazhdimisht ka bërë presion për mi ndalu kundërsulmet e armenve. Shohim këtë dalje, sepse është rrezik me dalë deri këtë qendër mbrojtësi. Por me gjatë të është efekti shumë i madh i veprimit të ti. Shikojnë e tani sa larg qëndrën nga mesëshori i Armenis dhe se si e percepton depërtimin e ti. Ndërhyrja e Delovës është kjo. Bravo. Edhe njerë, shohim, sepse nuk kemi folë shumë për lojtarë të tilë si Delova që luan në Super League për shikojnë i performancën e ti. Por një gabim në reportin, një gabim reportin defanziv dhe shikojnë i kush është ai që dy herë e largon rrezikun nga zona. Ja dhe një tjetër spastrim i aksionit të armenve, edhe në fund ka bërë një ndërhyrje në minutën e 93, ndërhyrje shumë të rëndësishme që ka qenë me risk, por e ka evitu një rast shumë mirë për armen për me barazu rezultatin. Shumë e njerë, këtë mod, shumë shpesh ka qenë në vendin e duhur dhe në kohën e duhur ka arrit me analizu kohën dhe hapsiren që është shumë rëndësishme në kam një frikë, Manuel. Shikojeni edhe një ndërhyrje. Kam një frikë se video analist i mirë. Edhe shumë miri ka shkoqit të thotë këtu pomi, edhe më të vërtet janë pozitive për një lojt për performancë lojtarit, është super e mirë që kanë zjerë Alin. Po do të më adhon në rastin e lojtarëve, ky është lojtari i Superligës dhe ka qenë performancë për mendimin tim më lart në nivel se sa lojtarë të tjerë që kanë të njëjtit të repart dhe që luajnë në kampionate të forta evropiane. Kjo i bie që ky do të jetë edhe më i mirë kur në qendër do të jetë Amir Ramani me të. Mendoj që po. Mendoj që i rritët dhe ekipë performanca, mendoj. Ramani nuk lujti, por është një dyshe fantastikë. Për mua zgudzën më diskutu kjo dyshe më rrënë. Eq, trajneri edhe ka kalkulu taktikisht, ka testu individ. Mos ta marim Mirçen që tani mëllet kanë me lujtë. Jam i bindë në qëto 4 mitësore, ka me ndryshu shumë individ në përpozicione. Po lojtarë si Delova, a i lunë me sfëshorë. Ta në vitin e kalum ka lujtë me sfëshorë para mbrojtjes të Balkani. Bashkë me Zybën, a i kujtohet? Vazhdimisht ka qenë lojtari i fundit. Nuk e me siguri trajneri ja ka dhënë për detyrë që të mos shkojë shumë përpara, se ne e kemi parë të Balkani, që të luan si me sfëshorë, dhe të bëj pasime edhe vertikale dhe diagonale shumë të mira. Por në këtë ndeshje ka qenë shumë i kujdesshëm me kalu si lojtari i fundit. Racional. Ideja është në futboll me qenë racional. Jo sot din ti me lujt futboll, se me moj topin se cili e mon aty. Po ku, kur, në çfarë situatë, në qëfar atësire, edhe se mon. Edhe sa e shfrytëzën qatë potencialin individual dhe racional sa e të bënë lojtarë të madhë. Arme, Arme, shumica, dy, po, do të kemë edhe tjera, të pamera, se u hapë temat është e vazhdojmë për Delovë. Dy nga rastet që kanë të Arlindi prej 5 rasteve, në koncept të videoanalistit janë si munges apo si neglijencë e mesfushës defanzive që i përmendu ma herë. Që detyron që ndërmbrojtësin me intervenu aty shpesher ku nuk është përgjegjësi e ti. A ti dronë edhe me gabu, ndoshta edhe me gabu, edhe me marë riskun që nuk i takon shpesher për shkak të dy mesfushore defanzive që ne si kemi tani e sa vite. Që ne si kemi prej kur mungon Herolin Çala, prej kur mungon Hekuran Kryeziu, prej kur mungon Voca, atyre tjerë që konceptualisht kanë luë në pozitat e tyre naturale në mesfush. Zëvendësimi i Delovës me Rahmanin është zëvendësim në kuptimin e fjallës është shumë i madhë, sepse Rahmanin luë një nivel kaj tjetër, por praktikisht është kokë me kokë. Natë që ka prodhu në loj, është zëvendësim që nuk shijet. Nuk e kemi vërejt që është rare parti, ka pas probleme, në komunikime, tjera, tjera, dhe kësësoj, ndoshta vija më stabile në këndeshje. E Kosovës ka qenë vija fundit. Lojtar tjetër që mendoj duhet me shfrytëzu Kosova shumë më mirë se sa që shfrytëzon është Muslija. Mendoj që nuk ka shumë pasime dhe nuk luhet shumë përmes tij. Luhet shumë përmes krave, por shikojeni çfarë ka bërë Muslija. Kjo është një pasim milionsh, milionsh, heq diskutohet. Dhe mendoj që Muslija ka cilësitë dhe jo rastësisht ka shku te Freiburgu nga Paderborni. Mbas një edicioni shumë mirë me gola dhe me asistime dhe gjithmonë e kam pëlqy. Shikoni çfarë pasime që e bëjnë diferencën janë këtu. Edhe te goli realizuar nga Zhegrova është aksion që niset nga Muslija. Pasim që e qet nga loja një mbrojtës të krahut majt të Armenis dhe vjen goli i
Milot Rashicës. Normalisht që këtu edhe Don Zhegrova ne kemi fol që ka qenë njëri prej lojtarëve më të mirë, sidomos në pjesën e parë ishte shumë shpërthyes me disa debërtime edhe goditje, por nuk është befasi që Zhegrova të luan mirë. Mendoj që apo standard. Shikojeni Muslin në tjetër pasim rast këtu që shumë lehtë kemi mund të shënoni për 2-0 përmes Morishit. Por po shohim kush është ai lojtari truri i skuadrës që e bën diferencën me pasime të cilat i qesin futbollistët e sulmit. Arlen, Arlen, përveç me sfuzhës që Foda e ka potencuar në konferencën pashdesësh, ai ndër të tjera ka potencuar që kemi problem me konkretizim të rasteve. Dhe nëse ndaj armenëve nuk kemi nga 8 raste të krijuara, e kemi realizuar vetëm një, atëherë është problemi jonë sepse kombëtarët më të forta, nesër Hungaria e pasnesër një kombëtare tjetër nuk lejojnë me kriju aq raste sa kemi krijuar ndaj armenëve. Do të thotë duhet të jemi shumë komplet te Hungaria. Duhet të jemi shumë konkret në fazën ofanzive dhe jo vetëm rastet, por edhe gjysmë rastet në shumë situata duhet mi shfrytzuar në mënyrë që me arrit sukses. I rëndësishëm është edhe rikthimi i Don Zhegrovës edhe forma e tij që po shfaqet edhe te kombëtarët. Si të duk ai driblimi që e bëri ka fillimin ndeshja. Regjia nëse ka mundësi na jep driblimin fantastik Zhegrovës. Edhe e flasim pak për të. I jashtëzakonshëm. Qetësi, dribling, pasime, gjithaj kohë ky djalë. Po, s'është diçka, s'është diçka jashtëzakonshëm, e ka bërë shpesh. Jashtëzakonshëm për mirë, po ky i ka filluar këtu që një kohë, unë mbaj mend kur ka qenë edhe i ri. E mboj men, ka fillu me të prej fillimit, prej me sfushës, deri të gulje dhe ka shënu gull. Dhe thëtë kjo është në lojtar driblus që i ka depërtimet jashtë zakonshme. Tash veç e ka bo dhe përvojen, sidomos në klubin ku bëllun, ajo po jep një shtytjet madhe, edhe tash edhe këtë përvoj, po e shfaqet të komtarja, edhe është një pilitarve kryesur. Kjo është më e rëndësishme që është rikthy, edhe ka dhonë pozitivitet. Si në atmosferë, u po busqeshja ati, u po loja ati, dëshira ati, kështu që unë mendoj një për elementëve kryesore është rikthimi i Zhegrovës. A ta thonë shkurt një fjali, Emanuel? Po, pa tjetër. Sa dy mesfushorë të parambrojtjes, ekuilibrust, që e ekuilibrojnë lojën, e kanë për detyrë, kush dhe që tjenë ata dy, mi a pasu topin Muslijës. A e dinë që ka me bu me topin. A e vizaton topin të Rashica Zhegrova dhe kryndeshin. Ancelotti i thonë të Gatuzës, veç e merë topin për këndeshtore, t'ja pason pilës. A dhe u kry biseda. Edhe, që to, du të mi shpërnda për gjithësy detyra. A mo ka thonë pilës? Po Pirlos ka thonë. Po na, Muslija lunë, Frajburg. Pirlos ka thonë bene, po folë për më sfuqorin ma inteligent në botë. Po në regullë, edhe kjo është ma i mirë që ti, Muslija. Për Kosovë është Pirlo, mendoj. Pa diskutim. Mendoj që ka pas një dalim të madhë në lojë nga pjesa e parë me të dytën, dhe kjo mund të keqen edhe kërkesë e trajnerit Franco Foda. Edhe zavendësimet e kanë ndru konceptin, edhe kanë ndiku edhe... Pjesën e parë kemi qenë shumë agresiv, kemi bërë presing nga fillimi, nga sulmuese Vedat Morici, e në pjesën e dytë kjo nga ka mungu. Nëse e shohim një klip tjetër që kam da, balancin mes reporteve, gjithmonë ka qenë kujdesshëm Aliti me... dhe lovën që të mos dalin për para, por vazhdimisht ka qenë njëri prej mbrojtësve ansor aty. Qoftë Paçarada, apo... Me bo një treshe. Paçarada për me bo një treshe. 3, 2, 5 në një farforme. Si Sulman Reali Madridit, shikojeni, apo Manchester City. Ne nuk e kemi luksin me sulmu me 5 lojtar, por disa herë ju kemi ekspozu rezikut duke që lojtar në sulm, por kemi pas balancin edhe mbrapa. Kër Paçarada ka shku për para, Vojvoda ka qenë bra, pas bashku me Alitin me Delovën. Tërsa kër Vojvoda ka shku atje, Paçarada ka qenë i treqët. Shikojni disa topa presionin e mes fushorve tanë, që ka mungu në pjesën e dytë. Asgjë nuk arritur të bëj Armenia në pjesën e parë, shkaku i presionit. Këtu, shikojni, janë 5-6 lojtarë të Kosovës, janë të vdekur, kur nisët kundër sulmi, por me gjatë balancin e ke. Shikojni Delovën, shikojni Alitin edhe Paçaradën. Emanuel. E nëse e shohim me pjesën e dytë, kjo ka ndryshu totalisht. Dhe më dojnë ka mungu presingu. Shikojnë e presingu në Valen Berishës, këtu me njerë, ma dje për pas topit fituar në mesfush, kryohet edhe rasti mirë për shënim, rasti 100%. E këto, kjo presing, kjo loj agresive, në ka mungu në pjesën e dytë. Berisha e Muslijës, a i din që me bu me topin? Dele Rashica dhe që? 7 lojtarë kundështorë dullim për lojës. A i kemë edhe një tjetër? E tash e shohim gabimet dhe qëfar ka ndodhë pjesën e dytë totalisht ndryshe. Ku është agresiviteti këtu? Shikojni asë një lojtari Kosovës nuk del për me bloku topa në raste që ka Armenia. Vetëm bronë në brava. E Hungaria këto raste nuk ti falë. Shikojni, dhere sa në pjesën e parë vazhdimisht ka qenë lojtari në detyrë për me bë presjen, në pjesën e dytë asë njëre për futbolistëve nuk ka bë presjen në momentin
e tentimit të goditjes apo pasimit final. Shohim rastet gjithë pas një për Armenin, nga distanca, nga 16 metrëshi, që shumë let njëra për këtyre mundet me fut në rjet e. Gabimet të tilla, mendoj që ndaj kombëtareve me nivel më të lartë nuk duhet bëjmë. Shikoni në pjesën e dytë sa shumë jemi ekspozu. Po, po, e vërtet. I kemi dhënë mundësi me na godit portën. Në pjesën e parë e pam se si vazhdimisht ai lojtar që është dashur ta markon të tjetrin me detyrën që ka ngarkuar trajneri ka qenë aty për të bërë presingun, në pjesën e dytë kjo ka mungu shumë. Edhe paçarada me shku shumë për para dhe me leju hapsira kundështarit. Kjo ka qenë pozitive. Po në momentet kur mbroa shtanë kohën dhe të sulmon kundështarit vjen edhe të lodhja. Pra ndaj në disa raste në aspektin taktik po kemi oscilime. Si pasoje mos për shtatëshmëri se ende në kërkesat e trajnerit të ri që do t'i duhen edhe 3-4 ndeshje mas paku lojtarët me ditë çka me bë kur e kanë dhe kurse kanë topin zonën e parë, zonën e dytë, zonën e tretë. E tash këto jemi ta ajo që mendoj edhe se është si faktor lodhja. Në pjesën e dytë, kur nuk je 100% i gatshëm fizikisht, të mungon oksigjeni në tru. Arlen, është vështirë. Megjithëse edhe u mbrojt rezultati. Krejt Foda, krejt Foda i ka përmbledhur deklaratën pas ditës. Po, kush din me nxjerr prej konteksti? Ka pranuar, ka qenë ai ka nxjerr shumë çka nga deklarata. Ndër të tjera thet që kemi problem me ndërtimin e lojës. Ndërtimi i lojës është koncept i xhër. Ndërtimi i lojës nuk bëhet me ndeshjen e parë të selektorit. Ndërtimi i lojës don kohë, don filozofi, don përshtatshmëri të grupit me trenerin dhe të trenerit me grupin. Dhe këto e thaj vet. Do të thotë përkundër që fitoi, përkundër që ka posedimin si mysafir 51%, i gjeti vërejtje vet lojës së tij. Kemi probleme me konkretizim, me mesfushën dhe komplet me ndërtimin e lojës. Dhe një trener kur në këtë relacion është vetë kritik, por edhe i din defektet dhe defektet e tij është shumë pozitive dhe është premtuese që në të ardhmen mund të përmirësohet. Po ashtu i duhet një trajnerit për të ndërtuar lojën. Ma ke me përkthy në një kampionat apo në kompeticion, asnjë trener nuk e fillon edicionin pa 4 ndeshje miqësore. Është si kriter, si bazë, nëse fillon edicionin pranverorë, në Ballkani, edicionin pranverorë të Superligës, në Turqi duhet mi bë 4 ndeshje miqësore minimumi. Do të thotë për me implementu atë çka po kërkon trajneri. Do të ketë 4 ndeshje. Po Foda sigurisht 2 ka tani dhe një çeshor, besoj se çeshor do të ketë hapsinë grumbullime më gjatë, edhe seanca servitore ditore më shumë etj etj dhe kësaj soje arrin çit limitin profesional që i duhet një trajneri me përkthy te grupi dhe grupi me absorbu nga trajneri çka të thonë. Momenti kur i zëvendësoj 3 futbollist, e nxori Zhegrovën nga loja, nxori Muslin po ashtu edhe Valën Berishën, e inkuadroi Rudhanin dhe shpesh përzieshin Rudhani me paçaradën në mbrojtje dhe e largoi pastaj paçaradën për ta futur Rudhanin si mbrojtës të majt. Ka pas disa gjëra të cilat për herë të parë kemi pa te Kosova me Fodën e që mendoj se nuk kanë funksionuar, siç është Albion Ramani me Vedat Muriqin në të njëjtin formacion në me sistemin 5-4-1. Albionin e kemi pa në krahun e majt si mesfushor që nuk është pozicioni i tij. Pra duhet ja Albion Ramani, ja Vedat Muriqi, sepse ata duhet si se qendër sulmues. Ose me dy qendër. Me Glien Rashicën e kem pas të zhvendos branda, si sulmues të lirë mrapa Vedat Muriqi. Mendoj që nuk është profili dhe ka qenë shumë për me po, ka qenë shumë produktiv. Jo. Do të thotë e kemi komplimentuar. Apo sulmues kra. Lind e kemi komplimentuar Glien që Rashicën e ka lënë sulmues të lirë mrapa sulmuesit kryesor. Dhe rrjedhimisht ai ka shënuar gola dhe ka bërë probleme kundërshtarëve vazhdimisht. Ndërkaq me Fodën është zhvendos në pozitë natyrale ku është në krah, e kalume nuk ka pas shumë produktivitet të kombëtarja jonë. Do të thotë, nështa, si kombinim me dy sulmus, mund me qenë Muriqi dhe Rashica perfekt, por për shkak të gjatësis dhe predispozita që i kanë Ramoni dhe Muriqi të njëjta, natyrisht si dyshe shumë probleme me funksionu. Mirë, Dragusha, e diskutuam çështjen e Zhegrovës, i cili në fakt asistoi, por nuk e komentuam golin e Milot Rashicës. Cili është komenti jut? Goli nuk është edhe aq i lehtë që shënon. Po se gojë shpejt u dash me marr vendim. Do shpejt, pranimi është shumë i mirë edhe goditi shpejt. Aty po që se fillon me mendu shumë gjatë, atëherë është shumë keq. Mas pari po e komentoj këtë dribling, sidomos këtë fundit që e bën me të majtën, edhe ik nënën e djathtë,
edhe godet për port, po më duket për e Donzhe Grova, po bët një lëvizje lojtarit edhe prej topi transversale në alt, i vjen Rashicës, Rashica një pranim, Kamesi edhe gjumë port. Pas i gjumë port, të thëtë e shesë duhet me gjumë fort, edhe gjumë fort se dy lojtarë veç u gjojtën për me mbrojt, edhe dy lojtarë të Armenis, kështë që një gol shumë i bugur, po jo diçka që me vlerë shumë madhe, po jo diçka shumë, që me thonë, i mundim shumë. Nel, ka shumë rëndësi që topin e dytë kër e merë në futbol, që e merë Muslija. Ha e këtë e prekërdimit aksion? Pe, aksion, shikoja është topi gjatë, dhe tashtë dy luftim në ajrë. Ja, topi dytë më rinë të lojtari që duhet me mëri, të Muslija, që sështë rastësish në qatë pozicion. Shikoja, prapa tre sulmuzë është, e je pasimin e fundit, edhe është rast për gol me njerë. Që kjo është ideja, me qito pasime, me qito individualitet, me mbriti goli. Edhe në këtë formë kemi dhonë goli. Dhe jemi 4 kundër 5. 4 kundër 5 litorë të Armenis. 4 kundër 5 arrimë shënu, kjo është e mirë. Pasimi filtrus, doza super e sakë. Rejtë esenca, Beno, është të ndërtimi kundër sulmit edhe dhejtë pasimit të Zhegrova. Pas Zhegrovës gjithë shka është rastësi tani. Nuk është koncept stërvitor, as goli i Rashicës. Jo. Pas driblimit Zhegrovës, gjithë gjë është rastësi. Ideja është pasimin e fundit dhe dhonë Muslija. Êshtë e pa parashikushme, nuk është situatë lojë. Edhe janë pozicion të tilë këta tre, që këta tre duhet me finalizu. Zhegrova, Murici edhe Rashica. Qatëm rrinë topi edhe Lamtumir, këta le të finalizojnë raste. Unë mendoj që në treshën e sulmit e kemi një farë treshe, nëse mune mbi me bukë rasim, që ka qenë të Parisi, Neymari, Messi edhe Mbappe për Kosovën. Zhegrova, Rashica dhe Vedat Murici janë kësi treshe për Kosovën. Për çka i mungon atyre, kimia më e mirë me njëri tjetëri. Edhe me sfu, ndima nga me sfusha. Zhegrova në kemi super talent, por duhet bashkëveprimi me njëri tjetërin dhe të mos ketë, themi, tendenca për individualitet me shfaq egon e tyre. Ka tendenca për individualitet? Se si një futbolist ka qef me shënur. A është Arlin kjo si pasoj e mungesës e leadershipit së një lideri absolut në grup? Tash, a e lideri do të me... Tash, nuk besoj që ka me qenë. Murici është e kapitan. Cilin futbolist e evidenton si lider të skuadrës absolut, që i prinë skuadrës në këtë aspektet, edhe motive, edhe morale, edhe... Kapitin? Normalisht që për moment, ne ende se kemi provu për një cikën Vedat Murici. Vedat Murici mendoj që do të mu provu, për kur të mërë shiritin kapitinit, do të dhe me ndrusit. Unë sa e një personalitetin e Muricit është pak i urt, i qet, aty kur të mërë shiritin, do të me qky, do të mu bo Luan Fush. E ne për elitarëve që kemi momentalisht te komptarja Kosovës, unë e shësi kapitan të artëshëm e Donzhe Grovën. Pavarësisht asaj qëfar kanë dohë dhe në të kaluarën, a i tha që duhet me harru, ne eve nga duhet një elitarë që ka ego, ego vla, që dënë mu qky në fush edhe me fitu lojnë. Pavarësisht të ndodhë, edhe me folë për probleme kur ka probleme, pse ju? Për problemet mi e zgjidhë në fush. Në brena është veshdore edhe me dalë me lukë. Vesh le të fitojnë që tojtë s'ka probleme. Pajtojni për me këtë idene e Arlindit që Zhegrova të abartë shiritin e kapitenit në të ardhmen, të afrët ose jo datë. Se jo, po me që janë Vedati aty Amiri, janë ma me përvojnë ashta, Edoni është lojtari jonë ma i madhë që e kemi, për mendimin tim, edhe në 11 vjetës kemi pas lojtarë të kalibrit ti, që të që tash po kushton vetë Saronat? Jo, gjdoherë futbolisti mëj mirë me nga grupit duhet jetë kapiteni skuadrës. Ska rëndësi që... Në ti të kapitenit janë përtej cilësis. Kujt i shkon në shiritit kapitenit? Janë virtyte stabile mëra nga grupit. Janë koncept që bashkëpunon njërë reciprope kemi grupin e tjere. Ne këta futbolist që i kemi, si pas jush, kujt i shkon shiritit kapitenit? Amiri. Unë mendoj që është një nga futbolistët stabil, është një nga futbolistët që nuk prodhon shumë gjëra jashtë pozicionit ku luan e tjere tjere, i duhet komunike ma shumë, por asë një futbolist nuk e kemi në atë kuptimin lafazan, lider me fjallën brenda grupit. Unë mendoj që i kemi dy për momentin, Amirin edhe Muricin. Amirëve që ka tregu vetës si kapiten, që fa mbështet ju e ablitorve, ndoshta në momentet e dura pak ka qeni qetë, është doshtë me qitë pak zomë shumë, kurse Vedat Murici, në qëfse e thejme atë fjollen që duhet tjetë shambull, atër është shambull. Gjithë shka, për angazhem, për luft, për gjithë shka në fërë. Për lashënu si maj mirë një historitë komtarës. Më thënë, oj, ka të gjitha, pse jo, pse mos jetë edhaj kapiten. Heq kjo s'ka rëndësi, vesh letë luin mirë, qështu? Shove që po e diskutojmë punën e kapitenit. Diskutojmë dhe komentojmë pak edhe Gardianin Muric. E,
kur tha Lumnica te ndërtimi lojës. Ajo është i pari që ndërton lojën. Ajo është sulmues i pari i ekipit dhe e keni pa me sa qetësi i nis aksionet. Ndjaft majt e shfrytëzon gjerësinë e fushës. Shkon me topin del para 16 metrash, në 2-3 raste ka intervenuar si mbrojtës qendror. Mu m'pëlqen guximi i tij. Edhe ajo është i vllai kishte prekur tu. Po. Murici, se pa kush e ka vret. Unë sot e po shë ka prek. Sot e po shë ka prek. Që është rasti. Po, edhe... Do të thotë në rastin e reprizës së dytës së tretë. Cilat janë dora e tij Shelakota dhe ka prek tubën. Cilat janë gabimet që më së shumti i bën Murici? Qëre, se cili lojtar, një dekoncentrim i vogël kushton me psu golin. Kur kë gabon, ma nuk ka përmirësim gabimit, se s'ka kush me përmirësu. Po, ideja është te forma e ti konstante, stabiliteti, përqëndrimi maksimal psikologjik në ndeshje, njërë që mos me bo aventura, sepse kura i gabon, s'ka përmirësim gabimit. Pra ndaj, unë e jam shumë optimist që ka më rikëthy në form, kam fillu, përmënej kam fillu edhe me lujt atje, me pas minutat e ekipi vetë, edhe përmendimi tim është i pakontestueshëm. Predispozitat e tij, janë fizike, antropometrike, e të gjitha që shoj kërkohen te një portier janë edhe niveli teknik. Janë me qenë portieri i Pep Guardiolës në urdhrat e tij. Por ajo që mbetet e metë e tij ndoshta është disiplina, edhe është profili i tij si futbollist. Do të thotë kjo e ka penalizuar edhe në klubet ku ka qenë dhe kjo e ka po çfarë sigo. Ka njerëz që përmirësohen edhe 30 vjeçar edhe 40 edhe Vdën përmisimi është varet ku, po kontarja nuk pret shumë as klubet nuk pret. Po mendoj që kjo e ka penalizuar për një karrierë shumë të bujshme Aron Muric, sepse për ndryshe predispozitat ka të jashtëzakonshme. Trajneri është eprori, këta janë ushtarët. Nëse si bindën eprorit, ka shumë ushtarë të tjerë. Prandaj është shumë e rëndësishme çësia e portierit më i mirë. Edhe qendrimi na çka do të më çka do të më bëj është në çdo repart mos me ja leju komoditetin futbolistit mu një rahat. E Muric e ka për momentin... Muric e ka për momentin këtë komoditet, edhe pse nuk mbron të skuadra e ti. Sa po e ka një... E pati debutimin Premier League me Berlin, dhe u zgjodh lojtari i ndeshjes... Si ta qesim prej komoditetit? Me pas konkurencë, do të me pas... Fatkeqësisht, portierët të Kosova nuk po kanë minuta në për ekipet e tyre jashtë që luin, sepse në Kosovë e pami Lirat Dini. Kusht saksesh lindë jadrinë stolin Muricit? I grëmbullu. Visar Bekaj do të duaj me mendoj që... Po e kemi pas kod gjatë dhe nuk i ka bashkë konkurencë. Kusht jadrinë stolin? Vjant Ramaj. Ramaj? Nëse Ramaj vjen, normalisht që i drilë stoli edhe lënë në bankë rezervë. E kemë njëtë Kosovës unë 19, që është... Opo... A, ndaj Austrisë. Avdije. Kemë edhe unë i steni. Fantastik. Murici përveç që da këtu që përmanë, unë mendoj që ka edhe vetbesimin e të prumë. Edhe i eshëm është. Ka vetbesim të për, përveç bukurisë që ka shmekun. Mendoj që e ka edhe vetbesimin e të për, e kemi po disa pasime që mundu Po më duket me Muricin po shtyr, se e përmendi të qenit shmek. Jo, mëra, jo është 22-3 veqor. A përmendi nga Lumnica Guardiola, po na nuk jem Manchester City. Nështë ta kë ka ushtru me Guardiola. Nëse e pranon një gol, Manchester City t'ja 5. Na nuk mujmë me ja 5. E këtu është dalimi, që dhëtë me koni kujdeshëm. Muric, mos me nashti e thët ka njerë që me nashti. E ka pas trajner Guardiola. Jo, veç, mos t'arrojmë se qaj loja fundit që është gjithë, dhëtë litori i lojës, a i ka ja vetbesim edhe tek ne pas taj shkëlqej. Se sigurisht, me ato pak minuta, sigurisht edhe në komptore, s'kish me qenë kjo performancë që e patë. Po, vetbesimin e Muricit tek loja fundit në Premier League ishte më i miri në lojë, edhe sigurisht atë ardhë e shfoqe edhe të na, shtu që unë e shpesoj që kime vazhdu me njëtë në form edhe me shkyllqy edhe në komptarë edhe të kikë. Është nivel kumbron, ne krejt portjere tjerë mund t'i lafdojmë, edhe të Superligës. Po është andër me qenë 2 minuta në stëllë Premier League. Asë nuk pëthojmë që s'ka cisi Agi Homs, asë i Lirë Krasnici, asë portieri i Liri i Lapit, asë portieri i Dritës, asë Bekaj, po është niveli ku lunë ti determinon gjonat. Niveli ku lunë po, veç do të me ditë që edhe kur të vesh fanelën e Kosovës, e ki përgjësin dryshe, prej për lënë. E di që minutajë andikon në vjeshmeri në portierit shumë. Ma shumë nëse ga bënë, të bërni e nëse ga bënë të Kosovë. Niveli është e vërtit. Marë përgjësi. O performonca e mirë, forma e mirë, gjithë atmosferën, por nuk e diskutuam. Besoj është vrejtur beni një atmosferë ndryshe dhe shumë e mirë të Kosova. Do t'i shojnë pamjet në aeroplan, janë duke zhvilluar një ndeshje dhe aty trajneri ju rënë bikokë. Është pjesë e ekipit, e familjes Kosova që quat aty, dhe është shumë e rëndë. Kjo është promotori atmosferës. Kjo është shefi i krejtë qësoj
ekspedite. Krejt ky... Po i bje që determinante kryesor, gjeja kryesore, bazë, fundamente është rezultate. Trajneri me punën që e bën, besimin që e vjep lojtarve që i ka përzgjedh, i sjellë dhe rezultatet që s'ka garancion. Po... Apo ndodh kjo te kombëtarët e reja, se për shembull ka kombëtare që ka seri 10 ndeshje, ndoshta me rezultate... Jo, jo, kombëtare me 10 ndeshje që s'ka rezultate të mira, po morali është shumë i lartë te futbollistët për shkak të përvojës. Ndoshta kjo ndodh më shumë te këto kombëtarët e reja, që jemi më cekt në aspektin e motivit, e gjithatë. Traditës, e shumë çka e tjetër. Që këtë trener, unë jam i sigurt që ka me këthy entuziasm... Kata se për shleshe e parë. Për shleshe e parë, po po. Mirë i shkon me vlutëru, po. Por, unë i kom për cilë stërvitjet edhe të gjiresit edhe të glijes. Qa të aloj? Stërvitjet e këthy janë bashkohore. Lojtarët kanë të regu që aty që janë pjesë e ekipit, qëfar stërvitje ka bo, qëka ka kërku, qëfar forme me lujt, është diçka krejt jetër në raport me trajnerët para prak. Pra ndaj, mu kjo m'jep me shpresu që puna që e bën, edhe disiplina që ka sjell, qasja të cilën jam ka obligu lojtarëve me pas në përndeshë dhe në përstërvitje, atëherë jam i sigurt që ka me pas një paraqitje krejt tjetër Kosova në raport me ato çfarë kemi përjetuar me Glien e Zhiresin që kemi qenë çakordum, edhe se kemi ditë çka po na sjell ndeshja. Okej. Okay. Kjo është. Mirë, për te atmosferës duhet të qëndrojmë sërish në fush, do ta dëgjojmë tani një deklaratë Muriqit të dhënë pas ndeshjes dhe me analizojmë pak. E kemi trajnerin e ri që me gjithë respekt në për ata trajnerëve tjerët, po në ka munguar taktikisht pak ajo dijenia taktike e lojtarve mbrenda fushës, po sot nga do më thonë nisim barë me tre pikshin, edhe me taktikën kemë besoj që mirë, do e bëjmë analizën gjithsesi pas ndeshjes, po ne paralojës edhe kemi bisedu edhe mbrenda në zhveshtore që kemi thonë që nuk duhet të përsërisim gabimet që kemi bërë më herët, duhet të marim mësim sa më shpejt për gabimeve që kemi bërë, se nëse nuk marim mësim, do e vazhdojmë të bëjmë njëtën, kështu që shpresoj që nga sonte kjo fitore do na jep për krahin e vetë për me qenë edhe më mirë edhe me lujtë gati çdo lojë, domethënë pa gabushë. Mirë, apo i bje që po e gjunë të direkt të selektorët më parë shumë, a mendonë si Muriqi që taktikisht është largë më i mirë futa sa dhe? Shumë më i mirë. A keni pa kur e sulmoj shumë e marë topin zonën e tretë. Kur të nëtonë të kundështari me ndërtu, 4 shë e parë hullë dhe shimë presion me marë topin. E mërnin dhe e posedonin. Momentin që e unë bisnin topin, me njëherë presion shumë i lartë, agresiv, maksimum, pra ndaj ka arqa e ludhja më pjesën e dujë si të moslin, sepse kemi dasht me gjdo kush me marë topin kundështarit me posedu edhe me ludhë kundështarit duke vrapu mas topit. Këto të ebë trajneri që ka kërkesa, trajneri që s'ka kërkesa dhe autoritet para lojtarve, me kërku diqka, atëherë futbolistët lujnë qësh kërkon trajneri, a qësh të mujnë? Qësh të trajneri të kemi lujnë? Ec, vrapo, godit. Arlinda kam jaftu kjo ndeshje për të pa aspektin taktik të trajnerit Foda nëse dhe për të nxjerr këtë deklaratë Vedat Muriqi. Po, në pjesën e parë, atë që fare e ilustrum, mendoj që ato kanë qenë kërkesat e Fodas, por tash në pjesën e dytë, kur vjen në shprejhje minuta 70-75, nëse lyp gegen pressing trajneri, të të mi pas ushtartë për me luftu. Kondër pressing. Për shambull, te Mikel Arteta, kur ka ardhë të Arsenali, pas Unai Emery, a i ka ardhë me idenë që me ndryshu totalisht konceptin e lojës që ka pas Arsenali. Dhe mund kujtohet David Luizi dilke në konferencë, apo jepë të intervista, marum të ke, minutën e 70 për në qënë shpirti. A bashkë që ashtu fëjke? Detyrat që ja kërkon trajneri, dhe të bi pasë edhe lejtartë, për me lu. Shtu që tash për me lu 90 minuta, në qasë e forme që lypë trajneri, që shkemi lu në pjesën e parë, dhe të me qenë kogjaj përgaditur ekipi. Pra ndaj kë ka thonë, se që të pëm lirë. E Arsenalit që ka dashtë një vetë e dy, e tash po ja shef frytet mas 3-4 viteve. A është e guzimshme deklarata e Muriqit? Kogja e guzimshme, unë e përgëzoj, sepse dhëtë me post. Oke, e përgëzoj. E përgëzoj, sepse dhëtë me dalë lirë shumë i dhonë mendimet lojtartë. Edhe Zhegrova që ka dalë mas ndeshës me Rumanin që ka full
Pse jo, mre, ai me ndonë ashtu. Pse me detyru me janë dru, me ndimin apo me dalë. Nga deklaratat i futbolistve, duket se ata janë të knaqun me trajnë. Prandaj ka thonë Foda, më falë, ka me lujt veç ai që lunë në ekipet rengavian. Edhe kanë muftu ata që lujnë, jo ata që s'lujnë. Që kjo është dalimi me para prak trajnë edhe. Kujtë gjires, pa ekip, heshë dhe rgelojtartë, që nga ka upën kampanën kualifikime me sfushorët para mbrojtës që s'kan lujtë heqë, 6 ndeshje rasht i hombëm edhe zhgënimi pastaj me glihën më kur, shumë. Ben, fali. Kur Muriqi e lavdon punën taktiket selektorit, që ka lu në kampionatet... I ka dhe në gollë reali dhe Barcelona. Që ka punu me Alamet Trajner. Edhe lu në ligë artë forë. Naturisht që puna e Fodës është shprentuse, sepse aje ndinë më smirit detyrat dhe përgjësit e ti. Sa i përket asaj se a luan mirë taktikisht Foda është shumë herët me folë. Jemi të folë për ndeshjen e parë, për ndeshjen që në koncept të vendosis nuk kanë ndryshëm, 4-2-3-1 është skema rutine vendosis e në kalume, emrat nuk janë elaborim në emrat ma, asa frema, asa lërgen, dhe rjedhim eshtë interpretimi lojës nuk mujme për të ato shumë herët. Se kemi po stërvitit që ka pos Foda me ekip. O shumë herët me për të ato. Dhe besa që Muriqi ka folë edhe për stërvitit mënyrën sësi. Plan programin dhe mënyrën sësi. Arlind, o shumë herët me u përcaktu për lojën taktikët Kosovës. Sepse, është shumë herët me u përcaktu për lojën taktikët Kosovës, sepse një laik ma i thjesht i futbolit. Ne dhe mund të napyt, e si mbrot Kosova në një kundërsull, e si sulmon Kosova racionalisht, dhe të t'i kemi pikpytjet e ma, ende ne se njojmë bukfalisht se si luan Foda. Janë veç 9 minuta luaj. Bravo, bravo. Se kome është herët na me dhonë këndë veçtërim prej studios që Foda është mirë në aspekt taktik, nuk ka defekte, nuk ka të në përkaq për 50 minuta e numrojnë a gjëra tjera. Unë tash po flasë ka burime që kam brenda. E numrum që kemë probleme konkretizim, kemë probleme me sfush, kemë probleme interpretim lojës, që po thonë. Ka burime që kam brenda tek futbolistët. Lejtarët janë shumë kënaqur me stërvitje. E stërvitjet po dalojnë shumë nga trajnerët që kemi pas më herët. Është me plan program, për krejt dit që kanë me ushtru kompëtarja, dihet se që kanë me bo, e jo kur shkon fush aty për aty me kriju konceptin se a do me mbrojt apo do me sulmu. Edhe ne me trajnerët e kaluar, qoft me Glihan, unë kam qenë shumë shpesh prezent, sidomos me Shalandin, ne asë shumë rral kemi ushtru detyra defanzive, lojt defanzive, nga loja e hapur edhe nga ndërpëririt. One shumë shpesh më ka ndodhë një orë e gjysë me për cilë krejtë stërvitjen, edhe rral më ka rastis me pa që kemi ushtru defanziv që shdojtë. Shtu që mendoj që trajneri Foda... Lind, ne selektori i kemi ofruar atë që ka mund t'jap një shtetë maj zhvillumi. Ja kemi ofru dhe ja kemi lonë komoditetin mi marë 4 ndimës të vetë ndërkomtar mi zjedh ajë. Dhe vetëm trenerën e portierave kemi vendorë. Akomodimi nuk bëhet fjallë, kushtet teknike nuk bëhet fjallë, etjerë, dhe dhëtë medhet në digresionin e tisë që ka dhënë me vazhdu të fjallë. Shpo fletin a një Gjermani. Jo një Gjermani, po ka që mund të ofroj një shtetë për një selektor. Lumnic, më falë. Profili Fodës është... Kushtet ju ka mungu. Bio Beni, profili Fodës është premtus. Kemi thënë që e ka kualifikua Austrinë, e ka dhejsh për 5 vite, e ka kalu grupin, është Gjermanë, e tjere tjere, një ligat ku luin Kosova. Dhe datë Muriqi tani për lafdojnë interpretim taktik, dhe krej që to janë premtus për ndeshjet e razë, por ende nuk në epë një diagnoz të saksit. Na që kemi hek kove të fundit të Kosova, është me pa lojt mirë dhe lojt të organizume, sepse ti nëse hupë prej Zvicrës, ose tash nëse hupë prej Hungaris, nuk bëhet nomi, por na me pa që lojtartë po angazhohen, për mbrojnë ndirën e fanelës edhe po lujnë mirë. Sepse kur unë për Hungaris, nuk bëhet nëme. Po, na kemë lojtarë që mundëm edhe me fitu këndër Hungaris. Edhe nuk bëhet, nuk është qudi. Para se ta analizojmë ndeshën me Hungarin, është koha për reklama, shkëputime vetëm për pak sekonda dhe rikëthemi e diskutojmë të ndeshje cila do të zhvillohet të martën. Që ndronjë me ne. Nëndë vjetë revolucionë gëtim.
Të martën, Kosova do të përballet me Hungarinë, përsëri në një ndeshje miqësore, do të analizojmë pak edhe njëherë ritheksojmë që Hungaria është një nga ato kombëtare që në 13 ndeshjet e fundit nuk ka psuar humbje. Beni, si e komenton, cilat janë pritjet tuaja dhe çka do të nxjerr Kosova nga kjo ndeshje miqësore? Pres lojë të organizume me detyra strikte, me kërkesat qarta, kur e kemi, kur se kemi topin, kundërshtarin me tentu me mbajt sa ma larg portës, edhe me pas ide të qarta, kur dojmë me sulmu, ose me kundërsulmu, ose me posedu topin. Pres me qenë ma agresiv, me sfusha, dhe me i shpërnda përgjithësit, mos me tentu gjithë se cili mu bo lider, sepse dihet kush që farafësi shka. Pres lojë të organizume, qasje dhe disiplin kolektive funksionale, edhe rezultati do të na jepte motive dhe matë madhë për vazhdimësi, për pozitivitet dhe për atmosferën që është në ngritje e sipër. Këto e në mitësore... Atmosferë e zakonshme e prajtë to. Pa diskutim. Pas raportime... Apo shkojme që ndeshe në netit. Që është dhe 7.000 ullë se janë, kështë që... Nuk diskutohet. Kamurët me ndryshu, është një Hungari që vjen me 13 ndeshje rresht pa humbje. Një Hungari që ka mbush Gjermanin, e ka shkaktu humbjen ma të madhe një histori Anglisë në UEM, 4-0, e ka botelosh. E ka botelosh e Francës, Portugalis, po është. Italia ishte e fundit që mbush. Zhegrova ka lujtë këndër Parisit, para 80.000 shikuzve, Vedat Muriqi që ka dhënë gol Real Madridit, Rashica e dim çfarë niveli lung, kështu që kemi na lojtarët tonë, por nëse jemi të organizuar në aspektin ta shpresmë kthy Ramani me Delovo me qendrën mbrojtjes, edhe në të majt Aliti, jo Paçarada sepse ka ana majt, po kemi kur po krijohet një hapësinë aty mes qendrën mbrojtjes. Rossi është i jashtëzakonshëm. Kush? Selektori i Hungarisë, Rossi. Nuk diskutohet. Nuk diskutohet. Prandaj pres me qenë shumë të organizuar në aspektin taktik, me pas ekuilibran mes fusha para mbrojtjes, dy ekuilibrues. Pritjet. Unë jam pozitiv si gjithmonë, veç me i shpërnda përgjithësit, me dit kush kojë e ka vendin, edhe nuk dyshoj sepse mu më ka lëmë për shtypjet që kemë i qasë ndeshjes këtë ndeshjen e fundit. Edhe na po dojna me dit pritjet, konkretisht qysh janë? Jo me dhonë përgjigje... Une, jo përgjigje me iluzione, as me emocione, po duke u bazu në realitet, jo, as... është kundërshtar... Kundërshtarët më i fortë. Ju dini që jepni përgjigje pa emocione. Kundërshtarët më i fortë se ne, po ne nuk jemi dobët ma shumë se sa ata. Jemë në nështë a nivelin njëjtë me individ. E me raporat që përbalë me kërkesat, lojës dhe me jetë qatësit të individve, tre parteve, edhe sa kanë lujtë këta futbolistë, sa këta, nivele dhe kunder ekipeve të mdoja, atër ata e kanë përparsi. Edhe shikus gjithashtu, po na jemi Kosova dhe s'kemë pse me u frigu. Ti krymë detyrat 100% fush, qështë të trajneri, edhe nuk dyshoj që kemi me pas paracitit mi. Rezultati ka marrë si pasoj angazhimin të fush dhe kryës së detyra. Lumnica, do tjetë një Kosovë krejt në dryshë nga jo që e pa me Armenin? Ka kohë që se nuk që më kanë bërë pytjen ma me vend. 10 vjetë e fundit. Ka kohë që se që nga më këthy në kja kështë. Po nëjë se në lumnica. Ka shpytja ma me vend. Për kunder që ndeshje miqësore, selektori jonë ka me qeni kofizum me bo eksperimente në emra. Dhe këtoja determinon e curia e mirë e hungarezve. As një selektor nuk është interesuar në ndeshjen e dytë me psu humbje të thellë ndaj një kundërshtari. Sepse kjo ndikon në atmosferën e skuadrës, në perceptimin e lojtarëve ndaj trenerit, etjere tjere dhe mund të prishë relacionet tjera. Dhe kësisoj, në këndeshje, selektori Foda në mos prit një që ka me bo eksperimentet të mdo në emra, sepse nuk është guxim i qmendur nëse ndaj Hungarisë, që është përbol me Gjermaninë, me Anglinë, me Spaninë, me Francën, dhe se cilës nga to ju ka bo problem, dhe disove dhe ju kanë zirë pikë në ndeshje, me prit me eksperimentu me futbolist që po e provoj këtë futbolist me sfushor, ose po e provoj këtë në të majtë, këtë në të djatë. Këto eksperimente nuk bohen me këtë kundështar dhe në këtë nivel garësh. Eksperimente tila bohen me lu me... Po dënë me thonë që ka me lujtë me matë mirë. Po du me thonë që e ka shumë problem me bohen ndrime në emra dhe në koncept të lujës, dhe rrëdhe mishtë në mendoj që do të fokusuat në një ndeshje të fort në defanziv, do të përpi që të bëj përmisoj balonët. Por, duhet vepruar kështë është? Po, duhet vepruar, sepse daj një kundërshtarit të til, duhet me pas kujdes. Mos të harrojmë që Hungaret shuan për pressing të larë dhe për lojt të larë të fort fizike. Do thëtë janë kombëtare që
Në aspekt fizik e në poshtin. Edhe taktikisht e edhe taktikisht gjithsesi. Po në aspekt fizik. Përmendëm kënë kanë në poshtë. Në aspekt fizik e në poshtin në cilësinë. Po më në cilësinë dhe e rivalizojnë edhe Spanin, në Gjermaninë edhe Anglinë. Do të duke i kryer detyrat në maksimum, duke pas fizikus të lartë dhe vrapim të hatashëm në ndeshje, atëherë i minimizojnë ashtu hapësira për kombëtarët e mëdha. Nëse e marrim një përqindje të 8 ndeshjeve të fundit, sa ka vrapu kombëtarja hungareze është çmenduri. Është çmenduri në pjesën analitike. E kam poshtë Turqinë në ndeshjen e fundit. Është çmenduri sa ka mesatarja e vrapuzve në kombëtarën hungareze. Dhe është dalë edhe nga analizat e vet hungarezve që i bajnë që aspekti taktik dhe aspekti fizik janë determinant për kundër cilësisë. Jo që shuhet me individ theksum, jo që ka Toni Kroos me vrapim mbulon krejt. Po krejt që to i mbulon me vizion të trajnerit dhe me performancë jashtëzakonshme. Kjo i bie Tfanillat e Dardan me paskan mundërsit fort. Shumë do të mundërsit për me nxjerrë rezultat të favorshëm ndaj hungarezve në Puskás Arena. Hadi. Si duhet luajmë ndaj hungarezve? 3-5-2. Jo. E nga smoj, pak muje. E nga smoj. Unë mendoj, mas miri kishte me qenë mu fokusu tek mbrojtja edhe me sfusha me qenë pak ma agresive. Formacion, si skem, më e mira kishte me qenë për 4-5-1? 4-1, 4-1. Okay. Dhe të një parambrojtjes një shkatrus, pastaj dy mesushur qendrës edhe dy të krahët, edhe me një mureq për para, ose Albion Rama. Që në atë rast të formohet diamantin. Pra, unë mendoj që duhet jenë, sidomos mesushurët, ata që shkatrojnë luajën e kundërshtorit, edhe pak që organizojnë luajën tonë, për aq momente sot na jepet mundësia. Pasi e dim vazhdimsinë e Hungarisë, e dim çfarë luajë bëjnë, e dim taktikisht si luajnë, atëherë kjo neve na penalizon që të luajmë lirshëm edhe t'ju krijojmë aty në hapësirë. Kështu që ne duhet jemi shumë të kujdesshëm në mbrojtje, po ashtu me sfusha duhet luajnë me përgjithësi tepër të madhe që mos bëjnë gabime në pasime, edhe sigurisht ato raste që na lejon apo na mundsohen, ne duhet t'i konkretizojmë. Ose bile gullë mos marim që ta nxjerrim një rezultat pozitiv për vazhdimësi të trenerit, lojtarëve, atmosferës dhe të gjithave. Mirë. Kalojmë tek një gjenerat tjetër e Kosovës, Kosova U21, cila barazojnë ndaj Gjermanisë U21 për kualifikimet e Euro 2025. La marim nga një vlerësim, Arlen, po e nisi me juve, po besoj keni po andeshen edhe ka qenë një paracitje konsideroje jashtë zakonshme e Kosovës. Më shumë rezultat, se sa paracitje me ndojën. Po për shkak të rezultatit? Paracitje nga aspektet defanziv po, sepse e kemi ndalu Gjermaninë a një seri e rastëve të shumë ta mos me nashën u gollë, dhe me ndojshë kë rezultati u njështë e njështë mundet me u konsideru edhe historik, sepse Gjermania, këta lejtarë që janë për momentin të u njështë e njështë, këta i ki mas 2 vjetëve të komitarja, o, sepse kështu funksionon Gjermania. Jonathan Tah... Dhe ki në Dortmund e Wolfsburg e Bayern... Jonathan Tah ka qenë Mitrovic ka lujtë. Apo Martin Odegaard i Norvegjis kalun, Mitrovic. Sakt. Pra, komtare tjera, nga unis të njëshë, unë në mëjshë, gradualisht shkojnë të komtare A. Duke mos e arrua edhe të Anglisë që kanë qenë, Prishtinë, Fadil Vokra. Edhe të Anglisë. Qka i mungoj Kosovës, nëse si pas jush s'ka qenë? Unë kam qenë njëtën kohë duke shikun ndeshën e Kosovës, pastaj pjesën e dytë pak kam mujt me përcil. Me gjatë të e këmpaj lojcet. Ka qenë, besoj, kërkes e trajnerit Afim Tavrlanit që të mos pranojmë gol. Njëra se se jemi mbrojt me gjithmonë me një blok në zonën e 16 metrëshit, nuk i kemi liu hapësira fare në linja futbolistëve të Gjermanisë, as me debërtu nga Kakra, që ka një densi e madhe lojtarëve në zonë, dhe mendoj që edhe pak kemi pas fat, sepse pas ko gja shumë raste, edhe portieri duhet me cekë, që ka pas një natë mirë, 7 pritje ka bërë portieri... Që do të thotë nuk pas ka qenë shumë fatë. Po, veç e ka pas edhe konë qa një numër të madhë të rastëve që i ka umpë, që kanë qenë shumë ofër, si kur këto jashtë... E përmende një tim shumë të rëndësishme tek zingjiri mes Unistenje dhe komtarës sa. Pse fatë që kjo, shamë, është fatër mu. Ok, po e pësë nëmnicën se... Rima ti për cjellë. Po do në më ndëgju, Arlindi. Pse mungon, pse është i shkputë në zingjire Unistenje komtarëa, që disa vitet nuk është që nga Unistenishat kanë qenë, si me thonë, bazë të kaja. Pse kjo? Unë
u gëzova kur... A është mungesë e komunikimit selektorëve? Jo, unë u gëzova, kur Lindën e Mërlau u morë nga tabori 21 dhe u morë të koja. Sakt. Dhe që ky relacion funksionon të komtarët e organizume. Okay. A zëm në Gjermani, nëse mungon mbrojtë i kraot, lëndohet dhe nuk ka alternativ të, ftum, atër thirët mbrojtë i 21 shof pas një problem, sepse është niveli ku luan aty aty. Por okay. Të ne dalimi është shumë i malë. Ta zëm, nëse një futbolist lëndohet në komtaren A, ai që është në 21 në pozitën e tij i ftum, është shumë larg edhe në ligën ku luan, edhe në klubin ku luan e tjerë e tjerë, dhe ka diskrepancë të madhe se, ku luan. So, i përket lojës, po. Përqindjet e posedimit të topit janë 78-22%. Dhe i përgëzoj futbolistet e komtarës U21, se si për 90 minuta kanë pas karakter të fort për mos me pranu gol, karshinje Gjermanie që është makineri. Selektorin e përgëzon? Natyrisht që selektori është ajka e krejt këti rezultati. Dhe është strategji e tina që ka zgjedhë me, luk shtu. Dhe madje, me këtë kontingent që ka tani afrim të Verdani, asnjë selektor në botë nuk do duhet të veprante të luan të ndryshe. Ajo që ka duhet me përmisu nga ajo që ka unë kam po, tek njësë njësha është, për kundër që zgjedh me umbrojt për 90 minuta ndaj Gjermanis, po se nuk pas, alternativ tjetër, me pas skem ose alternativ që Sulmon po i merr kohë në 2-3 raste. Dalja para me qenë më konkrete, më precize dhe rrjedhimisht me kriju në rast eventual, sepse në këtë ndeshje nuk e pranu gol, po ndaj di kundërshtari tjetër edhe mund pranosh se është shumë e vështirë për 90 minuta të luash në defanziv. Po flasëm për posedim topit. Po prapse prapë është diçka jashtëzakonshme mund të paraqitë jashtëzakonshme. Këta futbollistë përmendja lini. Okay. Janë yjet e Gjermanisë. Kon kemi luajt. Janë nishat e Gjermanisë 85 milionshë. 3-0 na kanë mujt në Prishtinë këta. Sa muhabeti. Ishin e pak. Jon lodh, Jon lodh të vrapu mbrapa llumnis. Po më komplimentu. Ndeshjes e ka dhënë një deklaratë dhe thotë kemi gabuar në Prishtinë sepse sikur mos gabonim, besoj se edhe pozitën në tabel do ta kishim tjetër. Po 9 pikë janë për momentin. Beson Beni se do të ishte kështu, siç ka thënë Tovërlani pas ndeshjes me Gjermaninë? A e din më mirë se është aty, çdo detaj e din, prandaj nuk flet kot. Tokyo trener është përgjigje super i trofeshëm. A e din më mirë se është aty ne. Ai është, ai e din detajet shumë më mirë se na, çdo lëvizje edhe tabelës edhe të ekipeve që luajnë. Unë jam shumë i lumtur që Tokyo ka bërë këtë rezultat. Pa, kundër një kampioni katërfisht botëror, ani pse është grupmor zinxhir, lojtar top, s'kemi çka me diskutu. Kështu që komplimente maksimale edhe lojtarit, lojtarëve edhe trajnerit sidomos që ka arrit këtë rezultat kundrejt një super fuqie të futbollit. A kemi gjasa ta shohim? Është shumë e rëndësishme nga ky U21 me dalë s'paku tre futbollist në të ardhmen që kanë më qenë. Okej. Okay. Kontribus për ekipin. Kalojmë tutje tek një tjetër kombëtare e Kosovës. Shohim një video të selektorit të Kosovës U19 Adil Maliqi, i cili me Kosovën U19 kam poshtur Austrinë në fazën e dytë Elite Round. Ja, të jashtë janë familja tonë, të jashtë janë miqët tonë, shokët tonë, që presin, që dormi këtu jashtë, e jopin gjithë qka. Këtu, jemi ardhë, me punë, vetëm me punë, jemi ardhë këtu. Këtu në ka sjellë, disiplina e hekë. Këtu në ka sjellë, mentalitetin përtusë. Këtu në ka sjellë, karakterit orë. Rada jemi këtu. 95 minuta do të mërë të bukë të sëmë. Prej se cilë. Unë veç një okë të njështje. A jeni gotë për histori. A dini që a ju prajtë për jashtë. Ju prajtë në atia, është në juja, mëgënëria! Vitore! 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 Dragusha, gjatë karierës ju i keni pas një trajner që tenton t'ju motivoj kaq shumë? Po, është të vërtet që kemi pas, po kjo përgaditje dhe të të këti trajneri më të vërtet të lëmbresat knoq me dëshiren, vëllnetin e ti, që ti përgadis anën emotive, po dhe sigurisht jep motiv dhe të për lojen që po, e patën dhe të me njëherë. Edhe sigurisht kë
moment ju ka dhënë vullnet për 300% apo motiv lojtarëve që ta japin më shumë do të thënë lojë. Ne edhe si popull jemi motiv pak, edhe sigurisht edhe këtu ngjarje pastaj sigurisht se rrit adrenalinën edhe kur dalin lojtarë luftojnë. Më të vërtetë duhet me përgëzu këtë trener për këto rezultate që po i arrit. Me mund një Austri nuk është e lehtë, edhe me humbur në Spanjë me një rezultat tepër të ngushtë 2-1, edhe ajo nuk është e lehtë. Gjithmonë duke mos u mbrojtur 100% çu shumbrojt për shembull Unistene që me plot merit, me thon është mbrojt, edhe sigurisht se është dosh të mbrohet afrim të Orlani, po në këtë rast për una 19, treneri po tregon më të vërtet që edhe taktikisht po e përgatit shumë mirë ekipën, onën tekniko-taktike, po edhe onën emotive dhe të është gjithë shkanë regullë. Unë e përgëzoj edhe lojtarët, që më të vërtet kanë tregu performansë shumë mirë, edhe shpesoj kështu me vazhdu këta. Ok. Lumnica? Natyrisht që puna e selektorit una 19 Adil Mali që është shumë premtuese. Mos tarojmë për opinionin nëse nuk e din Adil Maliqi. E shojmë tabelën, e kem tabelën, se ta dim sa për çfarë. Zoti Maliqi është kosovar, por është mërgimtar. Është kosovar prej diasporës, ku shkollimin edhe krejt njohurit. Grupi është shumë i fortë. Shumë i fortë. Ku krejt njohurit mbi futbollin i ka marrë në një shtet siç është Zvicra dhe rrjedhimisht interpretimi i lojës dhe puna me e futbollit bashkëkohor që bën me përfaqësuesin una 19 është evidente. Këtë po e them nga afër sepse kanë pasur në stërvitje dhe në atë çka përdor dhe këta futbollistë në 19 vjeçar tek ne e kanë kap filozofinë dhe perceptimin e tij. Natyrisht që kërkesat e tij janë të mëdha, entuziazmi i tij është i jashtëzakonshëm, entuziazmi i tij më së miri e tregon ajo video. Ndonse në të kaluam në kombëtarën A apo edhe në kombëtarët zinxhir ka pas mungesë të motivit të tillë para ndeshjes dhe është shumë e rëndësishme që ky motiv i lartë me fjalë dhe fjali edhe patriotike të mos përkthehet në presion. Dhe këto e kam na gjuhë shumë mirë. Do të thotë shpesh herë din të jetë mbi motiv dhe të shndrohet në presion të futbollistëve dhe këtu shihet mjeshtria e trenerit, gjë që përgëzoi që me una 19 nuk ka ndodhur kjo dhe është për mrekulli. Grupi i vështirë kanë dhënë rezultat pozitiv ndaj Austrisë, ishte i konsoliduar ndaj Spanjës, dhe këto janë premtuese edhe për selektorin, edhe për gjeneratën dhe për kombëtar. Mirë, kaç kishim kohë? Unë nisa faleminderit shumë. Dragusha. Faleminderit shumë. Lent, faleminderit. Ben. Faleminderit shumë. Valla po kualifikohet. Para se me përmbyll, po du zonjë Smaki me Rudi Tinder. Ne mund të gjithë juve. Edhe shumë vite tjera Maki. Mirë. Zonja Maki. India. Faleminderit. Ne vjenë si gjithë. Ne është 100 vjet. Faleminderit shumë. Maki festa janë për Roy. Vjeni dhe befasia. Për festat tona mbëltoria Gogi si zakonisht. Faleminderit shumë. Edhe mos harro porosin që ta kumë thonë për vitin e ri. Vazhdo. Faleminderit shumë vjeni. Maki, urime Maki. Urime Maki. Faleminderit gjithëve. Urime. Faleminderit sikuzë do të shihemi sot në javë, natën. Bravo, Ben. Ja, Zakosh.